Si as njëherë më parë nxënësit në komunën e Gjilanit pritet që si mas disiplinore, së shpejti të pastrojnë objektet e shkollave të tyre. Deri tani për problemet të shkaktuara e sjellje të këqija, nxënësit janë të shkuar ndër të tjera me përjashtime ndrrim të shkollës. Provozimi vërmasën e re ka ardhur nga festa Shabani Tahiri, mësimdhënëse anglishtes në shkollën fillore Nazmi Hoxha në Gjilan. Si pas saj, në shumë vende përëndimore, detyrimi për të pastruar ambientet shkollore ka dalë të jetë shumë efikase se sa vërejtje të ndryshme. Masa ndëshkuese zakonisht ne e dim si që janë për nxënësat problematik, qoftë ndrimi prej klasës në klasë, qoftë vërejtje me shkrim, vërejtjet me gojë. Vërejtjet me shkrim dhe vërejtjet me gojë kanë tregu tashmë që nuk kanë ndonjë rezultat më të lartë sa i përket ndërgjegjësimit tyre. Kështu që më erdhi ideja të ta propozoj që të bëjmë një ndryshim që nxënësit problematik të angazhohen në punë fizike rreth shkollës që në mënyrë tjetë një formë jo ndëshkuese shumë e lartë me ndru shkollën ose lokacionin. Këtë ide Shabani Tahiri tashmë ka dorëzuar në drejtorinë komunale të arsimit në Gjilan, duke kërkuar që ky propozim të jetë pjesë e rregullorës së re. Disa asamblees tashmë kanë premtuar se do ta votojnë këtë ndryshim, siç është Afërdita Balaj e cila ka shkruar se i gjithë grupi LDK-s do ta përkrahet. Punën fizike në vend të ndëshkimit po e konsiderojnë ide të qelluar edhe prindërit. Besoj, mami, pse më denu të kon këtu ai na tha vetësohet vetë dhe kthy ktheta vetë mësimit që shkon përpara. Unë jam për me vetësu fëmijën në forma të ndryshme, po edhe kjo formë nëse është për me vetësu ato se ka bu një problem edhe duhet diçka të punoj për çatë problemin që ka bu, ja vlen, shumë ja vlen. Propozimi i angazhimit fizik i nxënësve në pastrimin e ambienteve shkollore para asamblesëve të Gjilanit pritet të dalë për votim të njëjtën në 27 prillit.